Universiteti i Shkodrës Luigi Gurakuqi në kuadër të projektit IDEA, arsimi i largjit përfshirës në Ballkanin Perëndimor, organizoi një tryezë të rrëmbullakët me temë Gjithë përfshirja në arsimin e lartë. Rektoria Suzana Golemi tregon se aktualisht universiteti nuk përmbush të gjitha kushtet për gjithë përfshirjen e të rinjve, por përmes projektit po punohet për përmirësimin e kushteve. Për momentin, domethënë nuk ka infrastrukturë universitetin tonë, që është prezente edhe nuk mund të them, por besoj që në kuadër të këtij projekti ne do të krijojmë struktura, pra përveç strukturës që mund të jetë për me hyrë ndal në auditore, por minimum atë në vështirësin për të nxënë, duke përgatitur libra, shtypshkonjat, kompjuteri, programe apo stafat për këta persona. Në këtë mënyrë, atë krijimin e njësive strukturore do t'ju vinë çet mundim, sa është i raport që aplikohet. Fatjona Nika, studentë në masterin profesional në degën gjermanistik në Fakultetin e Gjuhëve të Huaja, tregon sfidat me të cilat është përballur gjatë jetës, ndërsa jep edhe një mesazh për të rinjtë që ndajnë të njëjtat problematika si ajo. Jam studente e masterit në Fakultetin e Gjuhëve të Huaja, dega gjermanistik. Barriera deri këtu s'kan qenë të lehta, faktikisht, sepse ishte shumë vështirësi, madje vështirësitë kanë nisur që në kopësht. Për arsye sepse zonit më pranonin për arsye të gjendjes fizike. Vështirësi ka, po të pyesësh edhe një person krejt normal, normalisht ka ato hallet e veta që ndoshta gjithë ditën e mërzisin apo e stresojnë. Por në qoftë se unë dua diçka, dua ta marr. A është drejt për mua ta marr? A më takon ajo gjë? Pse mos ta marr? Dhe të kërkosh dije është një thesar që ka vlera shumë të çmuara. Dhe pse mos ta kesh atë? Ndërkohë, Kuran Kërçiku, ish student i Universitetit Luigi Gurakuqi që aktualisht punon si psikolog shkollor, tregon për vështirësitë e ushtruarit të profesionit të tij si një person i verbër. Punoj psikolog, po pas përpjekjes të mëdha sepse janë barrierat sociale dhe pas përpjekjes të mëdha e kam tash një vend punë, kam dy shkolla të mesme të bashkuara, si që është Hajmeli, Pistulli, kam dhe një shkollë në vjeqare. Ka një vit që është trojë profesionin e psikologut, ku kam hynë në universitet në fillim, e kishin pak sa vështirë sepse nuk kishin informacion për një verbër. Unë isha i pari që vazhdoja si student tu, por vijen nga një fakultet tjetër, sepse kisha mbaruar Akademinë e Arteve të Bukura, po dhe aty i verbër. Dhe unë jam tepër kënaqur me pedagog, mbase ishën të gjithë mirë tek psikologjia dhe duhet t'i falenderoj të gjithë. Mesazhi im do të jetë, nuk ka të pamundur. Do me thanë, të pamundur e ne mund t'a bëjmë të mundur, ama vetëm me forcën dhe me vullnetin tonë. Përmes kësaj tryeze të rrëmbullakët, synohet krijimi njësive të reja për mbështetjen e studentëve me nevoja të veçanta, se takon aksesueshmërisë në fakultete, po ashtu dhe se takon procesit të nxënjes.